Zoti Kurti, tryeza ju që ju keni organizuar sot në Tiranë kishit bënde me integrimin e shqiptarëve në gjitha shtetet e Ballkanit ku ka shqiptar. Unë doja të flisim pak për dy nga zhvillimet kryesore, nëse mund ta quajmë në këtë periudhë. E para ka të bëjmë me emrin e ri të Maqedonisë, Maqedonia e Veriut, por nuk është se kemi patur qëndrime, reagime nga shqiptarët e Maqedonisë. Pse sipas jush? Besoj që shqiptarët e kanë pranuar rolin e spektatorit, për shkak se kanë dëshiruar që Maqedonia sa më shpejt të integrohet edhe në NATO, edhe në Bashkimin Evropian, dhe kështu të sigurohet një herë për gjithmonë nga mundësitë e ndërhyrjes Rusisë atje. Letë mos harrojmë që qeveria e deridjeshme e Nikola Gruevskit ishte qeveri e një partije që ishte bërë parti shtetë si VMRO-DPMNE dhe e cila në mas të madhe dirigjohej nga Beogradi dhe nga Moska. Besoj që kjo është arsyeja e le të themi një lloj pasiviteti shqiptar atje. Por me kalimin e kohës unë jam i bindur që shqiptarët gjithnjë më shumë do ta thonë fjalën e tyre, dhe varet se si ata do të trajtohen nga qeveria e re dhe nga shteti me emër të ri, se çfarë do të jetë edhe qëndrimi i shqiptarëve. Ju jeni dakord me këtë zgjidhje që bën grekët dhe maqedonasit apo është diçka që nuk na përket ne? Nuk mendoj që zgjidhja e cila është bërë është bërë për ndonjë motiv tjetër përveç se për integrim sa më të shpejtë të Maqedonisë në BE dhe në NATO, në këtë kohë kur tërmetet gjeopolitike sa vijnë e shtohen. Besoj që qeveria e Greqisë një farë mënyre e ka nxjerrur absurd rezistencën e qeverive paraprake në Greqi për më se një çerek shekulli lidhur me emrin e Maqedonisë. Shqiptarët në Maqedoni janë autokton, ata vazhdojnë të jenë të shtypur, të diskriminuar e të shfrytzuar, ndonë se këto janë zbutur ca me qeverinë e Zaevit, dhe mendoj që ata duhet të organizohen sa më mirë, të jenë të koordinuar sa më shumë me Prishtinën dhe Tiranën zyrtare, dhe asisoj të realizojnë të drejtat që u takojnë. Zhvillimi i dytë kryesor përse përket shqiptarëve në rajon kishte të bënte me shtyrjen të paktën me një vit të hapjes së negociatave që Bashkimi Evropian nuk i dha pra mundësinë Shqipërisë gjatë kësaj vere. Ju si e gjykoni dhe a ka fajtor në këtë mes? Është Brukseli që nuk na do kështu siç jemi apo jemi dhe ne? Së pari, mendoj që kjo vjen për shkak se në Bashkimin Evropian janë duke u forcuar partitë ekstremit të djathtë që kanë edhe elemente shoveniste, raciste, ksenofobe e neofashiste dhe fatkeqësisht të djathtit në Bashkimin Evropian mundohen që të minimizojnë ekstremin e djathtë duke u apërvetësuar temat atyre. Kjo lloj strategjie është treguar e gabueshme në rastin e Brexitit dhe mendoj që do të tregohet e gabueshme edhe në vijim. Si rezultat i trysnisë ekstremit të djathtë, kemi situatën e të cilën në Bashkim Evropian ka filluar që të dominoj qasja se duhet të ketë reformim para zgjerimit. Përfshirja e 6 vendeve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian nuk është zgjerim i Bashkimit Evropian, ne jemi në kontinentin e Evropës, por është thellim i bashkëpunimit ton ekzistues. Në anën tjetër, mendoj që edhe shtetet tona, Kosova, Shqipëria, por edhe vendet tjera të Ballkanit perëndimor kanë një lloj keqkuptimi sa i përket Bashkimit Evropian. E përjetojnë atë tejet shumë si vlerë dhe tejet pak si interes. Me strukturën ekonomike që kemi ne, nuk jemi as për safër me mjaftueshëm konkurues në tregun evropian. Ne duhet të rimëkëmbim ekonomitë tona, të kemi drejtësi ligjore dhe drejtësi sociale, dhe asisoj të përparojmë në integrimet evropiane duke ndërtuar BE-n brenda vetës sonë, sepse kjo është edhe interes i vetë qytetarëve shqiptarë, kudo që jetojnë ata në Ballkan.
Ka kohë që nuk po prodhoni lajme ju në Kosovë për ne këtu në Shqipëri. Pra Kosovën nuk është se po e ndjekim siç po e ndjekim, siç e kemi ndjekur muaj të tërë ku edhe vetvendosja ka qenë protagoniste. Çfarë është një periudhë stagnacioni, çfarë po ndodh me politikën kosovare? Në Kosovë kemi një pasivitet politik dhe institucional, për shkak se kemi qeveri të pakicës, e cila nuk arrin dot që t'i kaloj projekt ligjet që i sponsorizon në kuvendin Republikës. Qeveria Haradinaj ka vetëm 52 deputet nga 120 sosh, me që rast dy fish më shumë, kjo qeveri ka parti politike në koalicionin qeverisës, sësa deputet të partisë së kryeministrit në kuvendin e Republikës. Qeveria e këtil e pakicës nuk mund të vazhdoj më tuetje, dhe është dëshmi se në Kosovë mungon edhe dimenzioni nominal e minimal i demokracisë. Është domosdoshme që të kemi zgjedhje të lira, të ndershme e të parakoshme demokratike në mënyrë që të gjallërohet jeta politike dhe institucionale dhe asisoj të hapim rrugë edhe zhvillimit edhe progresit. Zoti Kurti, besoj e dini debatin e madh në Shqipëri për vendosjen e taksës në rrugën e Kuksit ose rrugën e Kombit, duke qenë se preken shumë edhe shtetas nga Kosova, ende qeveria nuk e ka marrë vendimmarrjen, qeveria Rama. Keni një këshill për të? Besoj që nuk duhet të ketë një taksë të tillë rrugore. Nafta është shumë e shtrenjtë në Shqipëri. Paguhet taksa për qarkullim, për mirëmbajtjen e rrugëve, dhe ajo është më se e mjaftueshme. Në anën tjetër, ne dim që gjithë shqiptarët në Ballkan, rrotull Shqipërisë administrative, kanë veç se bregdetin shqiptar, dhe ne dëshirojmë që të hiqet edhe ky kufi që kemi në Morin, e jo të na dyfishohet ai, me çrast edhe duhet ta fusim dorën në xhepat tonë të sekt, secilën herë që vim këtu. Në i pyet fundit, ju keni qenë gjithë një ide së bashkimit Shqipëri-Kosovë si zgjidhje për çështjet pakt në e faktorit shqiptar në dy anët e kufirit. Por integrimi që kërkon bashkimi Europian nuk e mundëson këtë, është në i farë mënyre i kundërt me idenë tuaj. Edhe sot e kësaj dite, vazhdoni të mbes një ide së për bashkimin apo jeni për integrimin e dy shteteve shqiptare në bashkimin Europian? Bashkimi i shqiptarëve nuk është ide ime. Ne si subjekt politik, si lëvizje vetëvendosje, kemi marrë përgjegjësinë e riaktualizimit të kësaj ideje. Bashkimi i shqiptarëve është edhe tendencë kombëtare edhe intencë historike. Ajo është edhe përplot racionalitet edhe përplot emocion njëkohësisht. Profesor Ukshin Hoti, i cili tash e dy dekada mbetet i zhdukur për shkak të luftës në Kosovë, pa të thënë shumë qartë dhe sakt, bashkimi kombëtar i shqiptarëve dhe bashkimi evropian as nuk mund të zëvendësohen prej njëra tjetrës, por as nuk e përjashtojnë njëra tjetrën. Letë mos harrojmë që Kosova dhe Shqipëria as për së afërmi nuk janë të integruara si që janë shtetet e bashkimit Europian. Ne nuk kemi një treg të përbashkët, ne nuk kemi një valutë të përbashkët dhe ne nuk kemi një bankë qendrore të përbashkët si që ka bashkimi Europian në Frankfurt të Gjermanisë. Kemi shumë punë për të bërë edhe për këtë në nevojitën strategjit, por edhe më shumë sësa strategjit, gjithësësi në nevojitët vullneti i elitave politike, intelektuale dhe ekonomike. Me gjitha ju besoni se një ditë do të vijë ky bashkim? Po e them edhe një herë që është tendencë kombëtare dhe intencë historike. Nuk mendoj që ne e zgjedhim bashkimin kombëtar si opsion, por mendoj që bashkimi kombëtar na zgjedh neve. Faleminderit zoti Kurti. Faleminderit edhe juve.